një gjë, që në mos nesër, pas nesër, gjithë do jemi Jo, jo, përballë me njëri tjetrin. Jo, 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 te po te mësim veç me Jo, këto, jo, jo, e s'e tha emrin, nuk e tha emrin, nuk e tha Jam emrin. koherent. Po ja ku është, mo, ja ku është, ja ku është. Jo, jo, përballë, po dash me thonë emrin, Po jo, por, po dash me thonë Jo, emrin. jo. A e do trosh fare? E do trosh fare? Po, hajde. Unë nuk e quaj Gertën. E ta dhe Arbri? Nuk e quaj Gertën fare lojtare të fortë, unë quaj ty lojtare të fortë. Qofse do me Kale ti. shumë, më Nuk e quaj të fortë. U tha dhe sot në Prime. Po dosh emrin ja thonë Nuk e zemër se quaj. ti çoj E shëgjisht ka në Prime. djeg. Dëgjove sot në Prime që thanë, më fal, më dëgjova. S'pi vjen mas, më po s'pja ros, mo, Ja, s'pja e kam fut, mbyll me po Gertën. s'pja fut, mo. S'kam nevojë. Po E kam po zemër. mbyll. Nuk më intereson, edhe po të mu jepte, dëgjoj. Po të mu jepte Pandora, u qërofsha se kisha shti. U qërofsha. Ja, po dosh me maj fjalën tonë, me thonë bile. E kam majt, prit më dëgjoj mua, e kam majt. Unë këtë luftë e kam me ty, zoti madh. Po nëse do me Po besu, rregull, beso. moj Nëse zemër, s'do me besu, rregull. mos e beso. Po në rregull, moj, Me ty e kam rregull, luftën, nuk e po kam me rregull, Gertën. rregull, Se kam me Gertën, o vlla. Hajde pushka të na bof. O vlla, o ta, unë ty, o Gerta, tani shkoj ti, shkove ti, në finale shkova O, zemër, o, unë, tute. unë ty ka kohë që të kam lënë. E thamë dhe e kam pa dhe opinionistët. O, ti e ke thënë në mënyrë A, sistematike Sudea. gjithë kohës Po s'kemi që pas dua ne të të dal dyja. me Gertën kokë për Ne, kokë. e kam thënë moj Gerta, Qa ke po lënë? Ti ke mbarove lënë këtë punti. javë. Ti Ti dole këtë opinioniste. Ti ke dy javë Unë që ke nuk lënë mund gjithë shkoj shtëpinë, nuk kokë ke në lënë kokë mua. Me një njeri Nuk ke i lënë cili mua. nuk ka bërë A e asgjë në pe në shtëpi. Prime sot që E dole disa me mua dhe me koka, Laertin. e disa O, koka. Rozana, bie Se në dole, kundërshtim atë që se thon. dole në Sepse Prime. ke- Dëgjoj, ke pse ke gati dalë në dy Prime? javë Po më që ti lë ke të lënë flas. shtëpinë. Po më Jo lë të vetëm flas. unë. O,